Përshëndetje të ndëruara zonja dhe zotri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit edukativo shëndetësor, biset me mjekun tuaj. Tema të cilën ne do të flasim në këtë emision është një temë e cila kërkon pak më tepër të elaborohet, është aktuale, sidomos në pjesën e mushkërive, konkretisht të pulmoneve, duke përfshirë këtu edhe pasoja që lë pikrisht COVID-19 në mushkërit e njeriut, komplikimet, edhe se si ndikon gjithashtu COVID-19 në mushkërit e njeriut, duke folur edhe për patologji apo smundjet të tjera të përgjithshme të mushkërive, dhe duke u ndalur me tekst të veçantë në një temë, një fenomen realisht që është mjaft shqetësues, e që është pirja e duhanit. Do të shohim se si ndikon duhanpirja në mushkërit e njeriut. Dhe njëkohësisht do marrim edhe porosin nga i ftuari në studio për të pasur një jetesë më të shëndetshme. Ne kemi nderin që sot në emisionin ton të na nderoj ai është specializant i pulmologjisë dhe alergologjisë, i punësuar në klinikën e pulmonologjisë në Shkup, doktor Zekeria Shaini. Përshëndetje doktor, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje Ariana. Përshëndetje juve njerëz si udhëheqësi emisionit. Ju uroj për këtë emision i cili është shumë produktiv. Përshëndetje juve të them si institucion të VKO-a, i cili ju kam gjekur që në kohën kur kam qenë student në TETO. Përshëndetje për të gjithë teleshikuesit. Është nder për mua që të jem sot këtu në këtë studio në TETO për shikuesit e TETO-s dhe më gjatë të Pologut. Qytet ku është qyteti i universiteteve, qytet ku ka shumë mjek dhe ka shumë profesor, pavarësisht do të mundohem edhe un pak të jap nga ajo pjesë diturisë që kam lidhur me këtë smundje dhe me atë që më takon mua. Sigurisht, ne ju falenderojmë shumë, dim që në këtë periudhë kohore ju kanë mjekët zakonisht keni qenë mjaft të angazhuar me kontributin e jashtëzakonshëm që ju keni dhënë gjatë COVID-19-s, por megjithatë ky një kontribut plus dhe shtesë që ju jepni sigurisht për qytetarët tan. Kështu që ju jemi shumë mirënjohës. Faleminderit. Ne fillimisht do të kalojmë të flasim për smundjet apo patologjitë e përgjithshme të mushkërive, ti përmendim disa dhe shohim se cilat janë ato. Pra, si që thatë edhe në fillim, unë jam specializant, do më thonë, në klinikën e pulmologjisë dhe alergologjisë në Shkup, njëkohësisht jam edhe i punësuar gati që 2 vite. Periudha që na kapi, do më thonë, periudha e COVID-19, na gjeti, mos themi të përgatitur, ishim mirë të përgatitur së bashkë me gjithë kolegët dhe stafin mjekësor. Organet në trupin e njeriu të cilët u prekën mos shumë nga kjo smuje dhe nga smuje tjera, pra ishin mushkërit, pulmore, si që thatë dhe ju. Dhe u mundua maksimalisht që të jemi në ndim të njerëzve për që dalë në ndim spaktu për t'ja vlerësuar dhimbjet dhe për t'i shëruar nga ajo që i kishte kapluar. Sikurse organet tjera në trupin e njeriut, edhe mushkërit janë të prekura nga disa lloje sëmundje, domethënë që janë në numër të shumta. Ne mund t'i cekim disa prej tyre, për shembull siç është astma bronkiale, siç është smundja pulmonare obstruktive kronike, bronhiti kronik, bronkopneumonit, kanceri dhe tumoret e ndryshme të mushkërive, tuberkulozi, sarkoidoza dhe shumë smundje të tjera. Smundjet më të shpeshta të cilat, domethënë, prekin mushkërit, që ishte periudhës para Covidit, mos them në Covid tani janë astma bronkiale dhe smundja pulmonare obstruktive kronike. Astma bronkiale, domethënë, është një smundje e cila i prek mushkërit dhe shkaktarët e kësaj smundje janë disa shkaktarë, mund të jenë shkaktar alergjen, mund të jenë të trashëguara nga prindërit, pra nëse pacienti i ka prindrit nonën ose babën me smuje astmatike, janë shkaktarët alergjik, do më thonë alergjen nga alergjenet e ndryshme, ata që thithën dhe ata që preken, nga plurat e ndryshme, nga barnat e ndryshme, mund të shkaktohen nga erat e parfumit dhe do më thonë astma bronkiale është një smuje në të cilët ngushtohen, do më thonë shkaktohen edema në rrugët e frimarjes dhe vështërsohet kalimi i marrjes së oksigenit dhe nxjerrës së dioksidit karbonit. Pra, pacienti mund të ketë atake astmatike, të cilat janë shumë të vështira dhe janë shumë të papërshtatshme për pacientin. Pacienti në fillim, domethënë, ndjen mos furnizim me oksigjen, domethënë, uri për oksigjen, dhimbje të gjoksit, pamundësi për të ecur, domethënë, pengesa për të ecur dhe shumë shenja tjera. Megjithatë, përmendëm çështjen e shenjave apo simptomeve që manifestohen tek smundjet e mushkërive, unë dua pak të ndalem edhe në çështjen e diagnostifikimit. Do të thotë si zbulojmë ne smundjet e mushkërive, përmes cilave ekzaminime? Diagnostifikimi, do të thonë pacientët vinë mbas të ankesave, do të thonë mbas asaj që në mjekësi e quajmë anamnezë dhe marrim anamnezën të pacientit duke e parë se cilat janë hallet e tij pacientit. Zakonisht paraqiten pacient, do të thonë që kanë probleme me mushkërit, paraqiten me koll, me dispne, do të thonë me lodhje gjatë ecjeve dhe kështu. Dhe për shembull ne në klinikën e pulmologjisë alergologjisë fillojmë duke marrë me atyre që i them analiza gazore, domethënë duke marrë
gjak arterial nga veshi, duke i parë se sa është përqindja e oksigenit, sa është saturacioni i oksigenit, sa janë bikarbonatet, duke bërë një rentgenografi për të parë se ndoshta mos po fshihet diçka aty. Spirometria, domethënë, është ajo e cila na mundson që të diagnostifikojmë dhe të diferencojmë se është asëm, është një sëmundje tjetër apo është sëmundje pulmonare obstruktive kronike. Dhe në bazë të këtyre analizave, domethënë, edhe vendosim se me çka do ta trajtojmë pacientin dhe çfarë diagnoze do t'i vënë. Po. Megjithatë, përmendëm pak më herët çështjen e shenjave me të cilat manifestohen sëmundjet e mushkërive. Ti përmendim edhe një herë në përgjithësi sepse në të shumtën e rasteve qytetarët mendojnë që çdo marrje frymës është vetëm se sëmundje e mushkërisë. Jo, nuk do të thoja se domethënë çdo marrje e frymës është sëmundje e mushkërisë, sepse edhe sëmundjet kardiovaskulare domethënë japin dispne. Por zakonisht smunjet pulmonare, si që është asma, hobi, për edhe smunjet tjera, dhe më thonë, manifestohet një kol, nuk do të thotë që është e pa tjetër që pacientit të ketë kol, po fillimisht manifestohet me një kol, manifestohet me një dispne, dhe më thonë, nuk mund të marim frim ashtu si që duhet, edhe pacientet të në kohën, thonë se nuk mbushem me frim, dhimbje gjoksi dhe manifestim, dhe më thonë, pengesa në hecin, pacienti sa bën thot ditë 3 hap apo ditë 3 metra themi kështu, thot duhet të ndaloj ose ngjitjen për shkall, duhet të ndaloj se nuk mund të mbushem me frymë. Dhe këto janë gjithë ato shenja shqetësuese të them, të cilët detyrimisht pacienti nuk duhet të neglizhojë, por duhet të drejtohet te mjeku për shembull, duke filluar nga shëndetësia primare, sekondare dhe pastaj deri në diagnostifikimin e plot dhe që të na mundsojë mjekim më efikas dhe më të përshtatshëm që edhe për mjekun do të jetë më e lehtë dhe për pacientin do të jetë në favor që nëse e merr mjekimin më herët dhe diagnostifikon smundjen më herët, pavarësisht se çfarë do të jetë ajo. Po. Edhe pse përmendëm pak më herët shkaktarët, doktor, unë dua të ndalem edhe pak tek faktorët, konkretisht faktorët rrezikues që shpihen deri në paraqitjen e smundjeve të mushkërive, por edhe smundjeve të sistemit respirator në përgjithësi. Me theksin e veçantë që mundohemi sa të pak ndoshta ti luftojmë këto faktorë. Faktorët, domethënë kryesor që ndikojnë është si pikë para është faktor ndotja e ajrit, pirja e duhanit, dhe faktorët alergjik, domethënë aty te ndotja e ajrit hinë edhe faktorët alergjik, domethënë se shumë alergjen të ndryshëm që i thithim ne nëpërmjet oksigjenit mund të shkaktojnë smundje pulmonare, qoftë ajo asëm, qoftë smundje pulmonare obstruktive kronike. I përmendëm edhe faktorët gjenetik, domethënë që mund të trashëgohet siç është astma, edhe zakonisht paraqiten ajri i lagur, mjegulla dhe në pranverë. Shkaktarët që ndikojnë prishjen e balansit, domethënë janë edhe shkaktarët alergjik, sepse atëherë domethënë çelin lulet dhe alergjenat domethënë ndikojnë që pacientit ata që janë alergjik të kenë alergji dhe të kenë vështirësi në frymarrje, të kenë sulme astmatike themi. Të kalojmë pak të flasim edhe për çështjen e trajtimit. Në përgjithësi smundjet e sistemit respirator si i trajtoni? Po, siç e thash në fillim prazë, domethënë duhet herë e parë duhet diagnostifikohet smundja. Njëri ndër ata ndërin ndër testet që bëhet diagnostifikimi mes po flasim konkretisht për astmën, domethënë është spirometria. Ati na sakton se sa është, domethënë sa pacienti e thith oksigjenin, sa oksigjen ngelet në mushkëri dhe sa dioksid karboni hu, domethënë sasia e saj, nëpërmjet sa saj që është që quajmë ne tifno, domethënë FEV1 dhe FVC, për ata që e njohin spirometrin dhe pas asaj bëjmë një test me bronkodilatator, për shembull siç është ventolina, japim pacientit ventolinën dhe e shohim sa ka reverzibilitet, sa ka kthim, domethënë nga gjendja e parë që ishte pas marrjes së ventolinës, a kemi ndryshim mbi 12%. Nëse sasia e oksigjenit, domethënë që hin në organizëm, është rritje mbi 12%, atëherë na bën të dishojmë se kemi të bëjmë me një astëm dhe patjetër atëherë duhet të mendojmë metodën e diagnostifikimit dhe trajtimit se si duhet t'i dhënë pacientit. Çfarë duhet bërë? Një metodë tjetër e diagnostifikimit, domethënë janë edhe testet kutane alergjike. Për shembull ne në klinikën e pulmologjisë kemi mbi 20 teste kutane nga ata alergjen që thithën, jo që nëpërmes ushqimit, po alergjenët që thithën, dhe ata na ndihmojnë shumë domethënë që të shohim se nga po vjen dispnea apo ajo marrje e frymës. Megjithatë, ne pak më herët e përmendëm çështjen e COVID-19 dhe theksuam çështjen se komplikimet më të mëdha kanë qenë në mushkëri si pasojë e virusit korona. Por në përgjithësi, cilat janë pasojat që COVID-19 ai ka lënë në mushkëri dhe vazhdon t'i lënë? COVID-19, domethënë, na sjellë një problem shumë të madh, askush nuk e kishte pritur deri tani. Unë kisha fatin të them kështu në thojza që jam deri njëri ndër mjekët e parë që Ministria e Shëndetësisë dhe me propozim të klinikës pulmologjisë isha i dërguar në Dibërt bashkë me një kolektimin. Edhe atje me të shkuar, domethënë nuk e kishim parasysh se me çfarë po përballemi.
me pacientët e parë, takimin e pacientët e parë që e pam se pacientët dhe me thonë me njëherë janë prekur mushkrit, organet kryesore të frymarrjes. Virusi, pika e parë, nuk qëndron të shumë në pjesët tjera të frymarrjes, direkt i sulmon të mushkrit. Dhe ajo që në arra në si dhe me thonë se për një periudhë shumë të shkurtër kishtë ndryshime shumë të mëdha, për shumë në rengenin e pacienteve që ja u banim në fotografi në mushkrive. Më brenda një periudhë 48 orëshe, o të them 7-8 orëshe ndryshimi ishte shumë i madhë. Dhe me thonë, virusi korona i sulmon të mushkriz në mënjërë pa më shërshme dhe ishka këto që një dëmtim të them të pa kompenzushëm. Sepse zakonisht dihet se them kështu se mushkëria si organ rigjenerohet, kthehet, për shembull kur kapet nga një pneumoni apo nga një bronkopneumoni apo nga një smundje tjetër, pas asaj që i japim trajtimin me antibiotik ose me çfarë kemi vendosur ta shërojmë, dhe bëjmë një grafi tjetër të mushkërive pas një kohe të shkurtër, shohim se kemi përmirësim. Domethënë ato hijezime që shihen në grafitë e rengenit kanë kaluar, domethënë dhe mushkëria kthehet në gjendjen e parshme. Mirpo te COVID-19 pasojat janë shumë më të këshie, mos them se janë rrënqese. Do të thonë mënyra e trajtimit është shumë më e rëndë dhe pasojat janë shumë më të rënda. Tani dikush mund të thotë, do të thonë se kemi hasur edhe këto te popullata se nuk është ashtu siç thonë mjekët, se dikush me të vërtetë ka pasur imunitet shumë të fortë dhe e ka përballuar sikur një virozë e stinës COVID. Por pacientët që kanë qenë sulmuar dhe që me të vërtetë janë kanë të dëmtuar prej COVID-19, vetëm ata mund të flasin për gjendjen e tyre. Si thash pra edhe për fillimit, kam qenë i kiqur në trajtimin e COVID gati 2 vite dhe kemi pa pacient dhe patologjin nga më të ndryshme. Do të thonë që nuk kishim lexuar, as nuk i kishim has gjatë periudhës para COVID-19. Pacient me një dispne, me një pamundësi për të marrë frymë, do të thonë me një rënje të oksigjenit deri 40-50%, kështu që është me të vërtetë kalon shumë pasojat më dha që tani këto pacientët që janë post-Covid, edhe pse kanë kaluar 2, 3, 4 muaj apo 1 vjet, prapë po kemi për çdo ditë, domethënë raste të tilla që po na paraqiten në klinik për trajtim që mezi se po arrim të paktën që ndihmojmë, se nuk po bëhet fjalë për një trajtim final. Megjithatë, doktore, theksuat dhe ju që virusi në organet e sipërme respiratore qëndron në një kohë shumë të shkurtë, që do të thotë se mushkëria i ka plon për një kohë mjaft të shkurtë edhe intensive. Për një kohë, do të mos them për një kohë rekord, 24, 48 apo 72 orë, domethënë rengenografia që bëhej në pranimin e pacientit dhe pasandej përsëritet brenda 48 orëve apo 72 orëve shifet një ndryshim shumë i madh që nuk mund ta merr me mend se sa çfarë ndryshimi ndodhte në mushkëri, do të thonë, se sa dëmtohej mushkëria dhe edhe në auskultim, do të thonë, kur ndëgjoj pacienti, shifen shumë ndryshime në frymarrje. Po, këtu të këto raste trajtimi me siguri ka qenë me protokoll? Ka qenë trajtimi me protokoll, edhe pse duhet të pranoj shpesh herë se kemi dalë edhe jashtë protokollit, se kemi pas bojmë me jetën e njerëzve, kemi përdor metoda nga më të ndryshëm, vetëm e vetëm që të jemi në ndihmë të pacientëve dhe jo gjithherë trajtimi ka qenë protokolar. Ndoshta edhe këto do të jetë në kundërshtim me atë që po e them unë dhe protokollet që janë bërë, por pa duhet ta themi ato që kanë ndodhur, domethënë. Vetëm ata mjek që kanë qenë aty brenda dhe ai staf mjekësor që ka qenë aty brenda e di se çfarë është bërë aty brenda dhe çfarë jemi munduar që ndihmojmë pacienteve deri në maksimum, domethënë duke mos anashkaluar dhe duke mos kursier asnjë grim sa atomi të fuqisë që kemi pasur deri në fund për të dalë në ndihmë atyre pacientëve të cilët shpresën e vetme, domethënë normale kanë pasur që Zoti po edhe shpëtimin e kanë pasur atë ne. Po sigurisht, sepse COVID-19 ka lënë pasoja dhe bënte problematika edhe në koagulimin e gjakut, në trashjen e gjakut, që ishte një problematik shtesë pastaj përveç pjesës së organeve respiratore. Po, domethënë terapia në bazë atyre protokoleve që po flasin ne, në bazë terapisë domethënë që kemi dhënë me kortikosteroid, rast që dhe me antibiotik, ka terapia bazë ka qenë edhe me antikoagulant, sepse faktorët koagulues, dhe më thonë trashja gjakut, ka qenë e pashmangshme të pacientët me COVID-19, dhe më thonë ku kemi pas dhe vlerave të didimera, kanë shkuar dhere në vlera dhere 30.000 e më shumë dhe kemi qenë detyrueshëm që të përdorim dozat mëdha të antikoagulantëve edhe në konsultim me hematologët, me transfuziologët, po kemi bërë çmos, domethënë që t'u lehtësojmë sadopak si edhe ajo ka qenë një metodë, domethënë trashja e gjakut na ka dhënë shumë vështirësi në trajtimin e pacientëve me COVID-19. Po. Megjithatë, doktor, vaksinimi si ka ndikuar në parandalimin e COVID-19-s? Kjo është edhe një pikë që duhet diskutuar, domethënë unë gjithherë kam qenë ai që kam bërë thirrje që duhet të vaksinohemi. Edhe pse
në vendin tonë edhe në botë, do më thonë, ka shumë mendime ndryshe se nuk duhet të vakcinohemi se vakcina në sjell dëme ose diçka të tillë. Prapë se prapë, unë jam në grupin atyre me mjekve që bëjnë thire, do më thonë, që popullata duhet të vakcinohet. Pse e them këta? Se nëse pasojat janë, themi, në thojza, 1% dëm nga vakcina, atëhere dobija prej vakcinës është 99%. Pse po e them këta? Më thonë, të ajap një statistikë në kendrën e klinikës dermatologjisë dhe neurologjisë, ku kam qenë unë, dhe më thonë, 100, nëse kanë qenë 100 pacient, 80 pacient kanë qenë të vaksinuar. Nga të 80 pacient, pacientën kanë qenë edhe me smundje tjera, me komorbiditete tjera, për shembull si qenë smundje të zemrës, diabeti dhe shumë smundje tjera. Pacientët e vaksinuar me një vakcin e kanë kaluar pak më lehtë. Pacientët e vaksinuar me dy vakcina e kanë kaluar shumë më lehtë se sa ata të pa vaksinuar. Kështu që këta e kam nga praktika e përgjithshme dhe lirisht do me thonë, u bojë thire gjithve të lëshkujve që po në shovin që të morin vakcina. Tuk e lën lafet e rrugës të kafeneve se ai që u vaksinua i ndodhi kjo apo i ndodhi ajo. Nuk them se vakcina, sikur se çdo vakcin, edhe kjo vakcin do me thoni ka edhe kundër efektet e veta që mund t'i ndodhë. Por nëse në të njëmi pacient ndodhë një efekt i pa dëshiruar, nuk do të thotë se ne të grupi tjetër të mos vaksinohen. Sepse çdo ilaç e dini edhe vetë, ka edhe efektet anësore pozitive, po ka edhe efektet anësore negative. Kështu që ja vlen të vaksinohet dhe me të vërtet duhet vaksinohemi se vakcina, si që po shifet edhe të tipi i rritani omikronit, par të pacientët që janë të vaksinuar e kalojnë, su kërse një gripë sezonal shumë i thjeshtë. Dhe dëmtimet në organet e frimorës për ata të cilët po flasin për mushkrit, janë shumë më pak krasim me ata që ndodhi me valën e kaluar që ishte virusi Delta që na sjelli shumë dëm dhe shumë viktime. Pikërisht këtu kisha edhe pyetjen e radhës, se çështja e vaksinimit edhe mushkërit, marrja e vaksinës apo marrja e dy dozave të vaksinës kundër COVID-19 ndikon në mos depërtimin e virusit deri në mushkëri. Kemi, domethënë, ata që ja thashë edhe më parë se domethënë vaksina ndikon që virusi mos të futet fare në organizëm. Një metode e rëndësishme për që të vaksina mos na sjellë dëm, domethënë se kemi pas pacient që duke mos e ditur se janë të infektuar me virusin COVID, e kanë marrë vakcinën. Dhe aty pasojat kanë qenë pak më të rënda, se pacienti masandej është faza e shpejtimit të veprimit të virusit ka qenë më e shpejt. Edhe unë ato zakonisht pacienteve ju preferoj, jo se të gjithë kanë mundësi, po ata që kanë mundësi, dhe më thonë, para se të mirët vakcina, COVID të bëhen antitrupat. A kemi antitrupa aktiv, do me thonë, dhe sa është numri i tyre që pastaj ta morin vakcinën. Dhe nëse kemi antitrupa dhe nuk kemi virus aktiv në organizëm, lirisht të mirët vakcina, se vakcina na jep një ndim të madhe nga mbrojtja e virusit. Dhe mushkërit dhe organet tjera nuk sulmohen, do me thonë, nëse jemi të vaksinuar. Edhe nëse sulmohen shumë më lehtë se sa të pacientët që janë të pa vaksinuar. Do me thonë, me një fjalë, na mbron nga pashtyra e rënd klinike? Na mbron. Ta e them nga ajo që e kam parë në përdishmëri në trajtimin e pacientëve, dhe këtu as kush nuk mund të mambush menjët dhe mi kështu se vakcina bëndam. Ato që e kam parë se vakcina është shumë profitabile, dhe me thonë na jepë shumë hapsir që ta menagjojmë dhe ta kontrollojmë virusin të pacientët që janë të vaksinuar, për dallim nga ata që nuk janë të vaksinuar. Me një thatë, doktor, ju përmendët pak më herët luftën e madhe që keni bërë për shpëtimin e jetës njeriut apo njerëzve. Edhe kam parasysh që ka pasur vështirësi të mëdha dhe ka pasur sfida të mëdha dhe keni dhënë dhe atomin e fundit, le të themi, nga fuqia juaj për të shpëtuar jetë njerëzish, edhe tani me çështjen e vaksinimit, por sërish kemi të bëjmë me paragjykime edhe me teori të ndryshme konspirative. Kjo ka qenë një problematik tjetër shtesë për juve mjekëve, për faktin që nuk janë paraqitur pacientët në kohë në spital nga frika apo nga paragjykime të ndryshme dhe kjo ka bërë që pastaj trajtimi të vonohet edhe pacientët ndoshta edhe të përfundojnë mos dash zoti fatalisht. Si jeni përballur me këtë sfidë? Siç e thatë edhe vetë, domethënë kemi dhënë edhe atomin e fundit të energjisë së bashku me gjithë personelin. Këtu dua ta ceki se domethënë në sfond shfaqen vetëm mjekët si ata triumfatorë ndaj virusit COVID. Por unë këto do të thoja se po të mos kishin qenë personeli i ditë, domethënë motrat medicinale dhe gjithë personeli domethënë që merr pjesë aty, ata që janë kujdesur për pacientët, mjekët nuk do të ishin asgjë. Domethënë bashkarisht kemi bërë shumë dhe vetëm domethënë ata që kanë qenë brenda e dinë se çfarë ka ndodhur aty. Për kujdesi për pacientët ka qenë maksimal atë sa ka pas kushte, nuk do të thëmë se kemi qenë për kryes,
për kryerë, se askush, do më thonë, perfekcion nuk ka, por jemi munduar maksimum, pa morë parasysh, ndima është dhënë të pacientët njësoj, pa marësysh asaj se shfa flitet, po shka nuk flitet, ndimat e të gjithë pacientët është dhënë njësoj. Personeli mjekësor e ka dhënë maksimumin e maksimumit që gjenë ndim këtireve pacienteve, duke parë metodën dhe mundësin se si ata janë përbal me këtë smunjë. Dikush më letë, dikush më randë dhe dikush shumë më randë, se fatkeqësisht kemi pasë dhe shumë pacientë që kanë përfunduar me vdekje. Kjo që thatë ju se, dhe më thunë, bindjet që janë krijuar të njerëzit se mos shkoni në spital, se atje mjekët po imbisin pacientët për të bërë numra ose për diçka të tillë, na ka sjellë shumë probleme. Nuk e ditë se jam përballë, domethënë vim nga një vend ku jam përballë edhe me kështu mentalitet, po gjithë vendet ka qenë një mos shkoni në spital. Pacientët kur e kanë parë, domethënë se është fundi, pas trajtimit që e kanë marrë nga mjekët on, domethënë këtu duhet përmenden edhe mjekët on, të cilët edhe ata kanë dalë në ballë kësaj lufte, kanë qenë detyruar sepse pacienti ka pasur shumë raste ku ka thonë unë në spital nuk shkoj, do vdes këtu. Dhe mjeku om ka qenë i detyruar që t'ja ofrojë atë ndihmën aq sa ka mund, derisa nuk ka ardhur, domethënë puna për që pacientit ta përdor oksigjenoterapinë. Ku nuk ka pas mundësi, atëra ka qenë i detyruar të shkojnë në spital, por rastet që na kanë ardhur në klinikën e Shkupit, domethënë që kanë qenë si qendra e Covidit, kanë qenë raste shumë të rënda. Me përjashtim të 10% të pacientëve që kanë ardhur në kohën e durë, e kanë marrë trajtimin e durë dhe kanë shkuar, domethënë raste tjera kanë qenë raste shumë të rënda që kanë qenë terapi me oksigjen deri në 15 litra, me terapi që kanë përfunduar deri në respirator. Doktor, është edhe një tjetër problematik apo le të themi një fenomen i cili na tangon si shoqëri në përgjithësi dhe është çështja pikërisht e pirjes së duhanit. Si ndikon duhan pirja në mushkëritë e njeriu, efektet e cilat i sjell? Siç e thash edhe në fillim, domethënë njëra ndër shkaktarët e smundjeve të mushkërive është duhani. Domethënë duhani përveç se dëmton çdo qelizë në trupin e njeriu, deporton edhe në qelizat më të vogla, edhe në indet, edhe në gjithë enët e gjakut më të vogla në trupin e njeriu, por mos e shumti i dëmton mushkërit. Dëmtimi nga duhani është marramendës. Unë gjithherë, domethënë në aspektin e mirë jam në luftë të hapur me duhanxhit. Sepse sado që t'ju folësh, sado që t'i thuash dhe t'i tregosh për pasojat e duhanit, ata e kanë një shprehje, ta them kështu, thonë: unë e njoh një njerëz që ka vdekur dhe që s'e ka pirë duhanin. Asnjëherë nuk flas se duhani e shkurton apo e zgjat jetën. Larg asaj se ajo vendoset nga dikush tjetër, por cilësia e jetës dëmtohet shumë nga pirja e duhanit. Njoh shumë pacient, jo të gjithë njerëzit duhani shkakton ndome të njëjta. Ka organizëm që e përballon pirjen e duhanit më lehtë, po ka organizëm që e përballon më rëndë. Siç e thamë edhe në fillim, duhani i dëmton organet e frymore, domethënë i dëmton mushkërit shumë. Pacientët që e pinë duhanin kanë vështirësi të mëdha në marrjen e frymorës. Pastaj kanë koll non-stop, i cili është një koll produktive, domethënë që edhe rezulton me nxjerrjen e shkelbazës zakonisht në orat e para të ditës, domethënë derisa të pastrohen rrugët e frymorës. Pacientët janë të detyruar pastaj të përdorin terapi dezobstruktive, domethënë spre pompa apo spreja siç ju themi, vetëm që t'i zgjerojnë rrugët e frymore që të morin frymë më lehtë. Përkundër kësaj, edhe pse e vështirësojnë, ata prapë nuk heqin dorë nga duhani. Dhe kjo është një paradoks që nuk mund ta kuptoj, se me ata vështirësi, me terapi, me gjithatë dhe prapë kom ngulin në pirjen e duhanit. Derisa kalon në smundje, domethënë në smundje pulmonare obstruktive kronike, ajo zgjat, domethënë me vite të tëra e sjell pacientin deri te marrja e oksigjenoterapisë në shtëpi, po prapë se prapë ata nuk heqin dorë nga pirja e duhanit. Domethënë është një luftë, jo vetëm këtu te ne, po në të gjithë botën, ka të shkruar edhe libra se si të lihet duhani, ka edhe mënyra se si të edukohen njerëzit që mos ta pinë duhanin, prapë se prapë them se kjo luftë është paksa e humbur personeli mjekësor me duhanxhit. Ndoshta është një vesë negativ që nuk mund ta largojnë apo ndoshta edhe psiqika ndikon, megjithatë që janë çështje dhe dilema shumë të mëdha për cilat nuk vlen të diskutohet. Domethënë është një vesë ajo nuk diskutohet, është një vesë nga veset e këqija, por nuk kam nuk spesh ju them duhanxhive se unë nuk mund t'ju them direkt lere duhanin se nuk e di se si është, domethënë se nuk e kam pirë, nuk kam qenë asnjëherë duhanpirëse, ndoshta i kuptoj edhe njerëzit se nuk mund të heqin dorë aq shpejt nga pirja e duhanit, por duhet
apelojnë nga, domethënë, nga kjo emision, nga kjo studio që e vetmja mënyrë, domethënë, që të jemi me organizëm të pasur, me mushkëri të pasura, duhet heqim dorë nga pirja e duhanit. Besoj që njeriu me këmbngulje e vet mund të heqë dorë. Për shembull, nëse merr një se un shoh pacient që vin, domethënë që janë rëndu, morin deri në 60 cigare në ditë, shumica e tyre 40, 20 në pjesë vogël janë që 3-4 cigare në ditë. Të duan xhit, domethënë, kisha apeluar që ata që janë 20 cigare ose janë shumë 20 cigare në ditë, reduktohet të paktën nëse nuk lihet, reduktohet numri sa më i vogël që ndal ngadalë dhe të heqet dorë dhe të lihet se me të vërtetë shkakton pasoja. Tërësakonshme. Uroj shumë që këtë mesazh të marrin të gjithë ata të cilët janë duhampirës, por edhe të kenë pak a shumë kujdese edhe për duhampirësit pasiv, sepse edhe ne po, të cilët nuk e pim duhanin, desha ndërlidhe edhe në atë pjesë, domethënë, kemi tri mënyra të pirjes duhanit. Mënyra direkte, domethënë duhampirësit që e morin vet, ne që rrim në lokale ku pihet duhani, ajo është edhe një mënyrë shumë keqe, por edhe kur shkojmë në shtëpi, domethënë timin e duhanit e dërgojmë atje nëpërmes rrobave, domethënë të cilat mbushen me ata, edhe ajo është një mënyrë pasive e pirjes së duhanit. Kështu që ne vetvetes i shkaktojmë dëm, i shkaktojmë shoqërisë ku jetojmë dhe i shkaktojmë edhe familjes, fëmijëve që i dëmton mos së shumti pirja e duhanit. Po. Prandaj lutim që të keni mëshirë nëse jo për organizmin tuaj, për organizmin e atyre të cilët janë në rrethin tuaj që nuk e pinë duhanin e që si shkak ekspozohen në ambientet e tilla edhe që duhet të dëmtohet edhe organizmi i tyre. Doktor, pacientët e cilët janë cmur me smundje të mushkërive, si mund ta lehtësojmë gjendjen e tyre në një farë forme, për shembull pozita trupore ose ajri i pastër ose se si ndikojnë faktorët të cilët mund të ndikojnë, por edhe pacientët të cilët nuk janë cmur nga smundjet e mushkërive, si ti parandalojnë që të mos vinë deri në paraqitjen e smundjeve të organeve respiratore në përgjithësi? Pacientët, domethënë që janë cmur me smundje të mushkërive, po flas këtu për astmatikë dhe pacientët me smundje pulmonare obstruktive kronike, duhet sa më shumë të largohen nga faktorët e rrezikut. Si që përmenda, do me thonë, fillim alergenët e ndryshëm, ndotje ajrit, mjegula, lakshtie e ajrit dhe pirje e duhanit. Një pacient me asëm, do me thonë, në kohën qëtash, do me thonë, duhet të rri sa më shumë brenda, mos dali jashtë ekspozohet në ajrin e lagur dhe në mjegull, derisa mjegula të hiqe dhe pastaj përdorimi i terapis, pacientët që janë të smurë, do me thonë, përdorimi i terapis, ka një vlerë shumë të madhe në trajtimin e këtyre smundjeve. Se zakonisht pacientët tonë morin terapi deri sa janë smur. E kam fjalën deri sa janë smur kur kanë atake astmatike. Pastaj sapo që fillojnë të bëjnë më mirë, domethënë ata tërheqin terapi në mënyrë vetvetiu, pa i thonë mjeku, dhe pas një periudhe të 3 muajve prap shfaqen ata shenjat të cilët i ka pas më parë. Pacientët që janë alergjik, domethënë nga pluri i shtëpisë, nga miku, apo nga alergjen të ndryshëm, domethënë periudhën e pranverës nuk duhen të dalin dhe të kenë kujdes nga ata që i shkaktojnë ataket astmatike. Duhet të kenë kujdes mos të futen në ambiente ku pihet duhani dhe të largojnë komunikimin me duhanpirës, domethënë sepse do i shkaktoj shumë probleme në frymëri. Gjithashtu edhe pacientët që nuk janë duhanpirës, po edhe që nuk kanë smuje, duhet të kenë kujdes, domethënë marrin masa preventive që mos të smuin aparatin respirator. Do të thonë duhet të shëtisin sa më shumë në vende ku ajri është më i pastër, duhet të shmangin vendet ku ajri është i ndotur, për shembull si tash që jemi ndër vendet me ajër më të ndotur, dhe duhet të ushqehemi dhe shëndetshëm. Mbi gjitha. Besoj doktorë edhe këto janë porositë në përgjithësi për të pasur një jetesë më të mirë dhe më të shëndetshme. Po sigurisht, do të thonë, nëse mushkërit, aparati respirator nuk është mirë, atëherë do të kemi edhe probleme edhe tjera shëndetësore. Nëse mushkëria nuk është në rregull, atëherë edhe aparati kardiovaskular nuk do të jetë në rregull dhe shumë gjëra tjera nuk do të jenë në rregull. Domethënë mjafton që një organ në trupin e njeriu të jetë i smundur të prishet ai balansi me të cilën funksionon njeriu në mënyrë normale, por un pasi që jam i lëmis mushkërive, domethënë si specializant në këtë punë, them se mushkëria është njëri ndër organet që duhet të kujdesemi më së shumti për ai, se ai na furnizon me oksigjen dhe pamjaftueshmëria e furnizimit me oksigjen na sjell shumë probleme, domethënë duke filluar nga aparati kardiovaskular që thash, nga sistemi nervor, truri është ai që kërkon më së shumti oksigjen dhe mos i lëm qelizat që të na vdesin pa oksigjen, et ne jemi shkaktarës. Domethënë siç e tham, duhani dhe shumë tjera.
doktor tjerë. Doktor, vërtet ishte një tem për cilën nuk kishim elaboruar më herët, nuk kishim pasur mundësim për të trajtuar, por një tem që besoj shumë nga dituria juaj ka qenë shumë dobiprur se çdo informacion edhe për qytetarët, sidomos në pjesën e lënjes së duhanit edhe sidomos nga pasojat e COVID-19-s në mushkëri, që sado pak të mundohemi edhe të kujdesemi për shëndetin tonë, për shëndetin e mushkërive tona. Faleminderit për gjitha këto këshilla dhe gjitha këto informacione. Uroj që në të ardhmen të trajtojmë edhe tema të tjera të kësaj lëmie. Faleminderit edhe juve për ftesën, domethënë jam këtu në Tetov, siç e thashë më parë, këtu ka shumë njerëz që kanë elaboruar shumë tema të ndryshme, nuk kam dyshim në ata se edhe janë dhënë mesazhe të tilla edhe më parë. Jam i privilegjuar që më dha rast edhe mua në televizionin koha, domethënë të jap edhe unë të marr disa pika ujë nga oqeani i madh i mjekësisë ku jemi shumë mbrapa, domethënë deri në zbulimin e gjithë smundjeve dhe trajtimin e tyre, por sadopak duhet të mundohemi që njerëzve t'u sjellim atë që është më e mirë në panandalimin e smundjeve, por fatkeqësisht nëse ndosë smundje atëherë në trajnimin e smundjeve të ndryshme. Ju faleminderit edhe një herë, inshallah shihemi në emisione të tjera. Patyshim që po. Faleminderit edhe një herë për kontributin. Faleminderit. Të nderuar shikues dhe juve ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Tema për cilën kemi folur kanë qenë sëmundjet e mushkërive në përgjithësi dhe uroj që sadopak kemi marrë informacione se si të mbrohemi, si të parandalojmë disa nga sëmundjet të organeve tona të frymarrjes, konkretisht organeve respiratore. Edhe besoj që theksi i veçantë i kësaj bisede ishte parandalimi i COVID-19 sepse pasojat ishin të jashtëzakonshme dhe njëkohësisht mos pirja e duhanit. Kështu që uroj që ky theks, kjo porosi dhe ky mesazh të ndikojë tek të gjithë dhe ju të cilët pini duhan, keni kujdes të gjeni mënyrat e nevojshme dhe të mundshme për ta lënë duhanin dhe të keni kujdes edhe për antarët e tjerë të cilët i keni në familjen tuaj, në shoqërinë tuaj, e të cilët nuk janë duhanpirës e që shkaku i pirjes së duhanit nga ana juaj duhet edhe ata të vuajnë pasojat apo të dëmtohen edhe mushkëritë e tyre. Bëni pra këtë për veten, për shoqërinë dhe për familjen. Uroj të keni një javë të mbarë dhe me shumë shëndet, kurse ne bashkë do të shihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtin termin. Ritransmetimin e këtij emisioni mos e harroni të mërkurën në shtunën në orën 13:00. Deri në takimin tonë të radhës, shëndetina përcjell bashkërisht. Miru pafshim.